Përshëndetje gjithë, kjo vidori në TRP Matrix. Që ta shena në aeroportin e Turqis, edhe do të me u po gati, kështu që? Okej, gjithë, pro jena në aeroport që shtash. Edhe, para 11 muaj e ka ndodhë diçka shumë e modhe në këtë kanal, ku na jena konë në Maldive, edhe muaj ku i kena postu videot e Maldives, u konë një prej muajve me masë shumë të viewsa në kanalin tunë, pra në TRP Matrix. Edhe, shpresoj që komendohen njëta pra, sepse jena të shku dikun shumë ljarë, jena të shku në Seychelles. Pra, edhe Seychelles është ishull. Edhe ajo vajza që punon këtu më tha ko mu konë dikun 9 ore gjysë luturimi. Amo, masi edhe ko më nara me pri derisa të nisët e gjithë shka, pe bojnë a krejt bashkë në 10 orë fluturim. Tash, jena të prit me u hop gejti, jena gati që t'jokrit duna me desi, atje ka mund konë shumë dzet. Tash veç mujna me shku dhe me prit, ka shumë njerës, kështu që s'mujna me bërtit, nuk mujna me inqizu, edhe vazhdojna pak ma vonë, shihemi. Kena hyp, jena t'u mundu mi gjithë vendet. Shumë bukur, jena qëto, qëre rubi atje poshtë. Edhe jëmë të ekshyrë terenin, ku muj me lënë tripodin me kamere. Ndohet qëto muj. Sko lidi, prej të rahatumi njëherë. Këtë trip nuk jena vetë, pro jena edhe bashkë me prind, nëse rastisht nuk e keni ditë. Edhe prind jënë dullë, pro që qëta shë të regoj. Qëtu ka mujt mami, qëtu ka mujt babi. Shumë hopur. Hajde. Okej, ka pijama. Sko nevoj zbjoj u mërë qebe. Shumë bukur, nëse rastisht bëhë të ftoft në aeroplan e kena qibën këtu. Okej, që kjo e di qka është, është për Milan qantët, kështu që problemi që e kom një qantë pak si të modhe, s'dija e në zenë, ta morë. Jo, he? As aeroplanin s'ta në zenë qantën, kur vynë me marë kamerë, dronë, adaptet kamerës, laptop, adaptet laptopit, 3 dikarda për gjirime, që qka është kur më nosh me bo YouTube. Në ardhë dhe diqka tjetër, që kjo të qëto, edhe e diqka është, është... Papuqe! Shumë bukur, që resot bukra, edhe jonë, muj mja u konfirmu, shumë të rahatshme. Edhe tash, do të mi mof, që resot vartë një, dë, tre. Që resot bukur, që resot swag, ishti në patikat. Qatë? Qëtash është ora këtu në Turki, pra gati 2 natës, 1.52 natës, që që jena bolë të ljallë shumë. Krejt që ka kësha kërku për juve është me bolë like, që t'ju tregoj pse, nëse kjo video merë lojka, YouTube-ja vetë ka me rekomandu ma shumë, e kjo video merë ma shumë views-a. Qëto që jonë këshit një mu shumë, nëse veç këshit që ku poshtë, edhe këshit break butonin like, është ma pak si gjusë sekundi, bëjeni, ju tregoj që ka të ndodhë pas pak, shihemi. Nardhë dhe diqka tjetër, ajde ta këqyllum qka është. Pra e qyllum. Qështu? 2 hours later. Okej, hajde qka është. Apa. Dë gjojse. Në kutijan dë gjojset. Edhe një kova, pra për me hi në aeroplan. Paketën e lojmë qëto. Nuk jemi sigur të është firme famshme, firma Denon. Denon, pra firma e ndëgjojsëve, edhe përse po dokon shumë të njëra, edhe për fishë si bon të këqia, kështë që garantë është nice and special. Që kjo? Pra që kjo qëto? Hen, qëto? Qëto poshë? Edhe erdhe dhe diqka tjetër, këtëherë me firmen Versace, që përshirë qëto? Ajde ta këqyrim qka ko këtu tash. Okej, pas ka diso sene, ajde. Brush të dhëmve me kolodont. Shumë bukur. Aje, qëtu? Kena... Qeropa. Kena qitë senin që se dhja qka është. Kena një parfim meni nga Versace. Që këtë ka se interesanti? Kena 3 stikjera. I pori është... Please do not disturb. Kjut nga mos më pengo. E dyti është... Please wake me up for meal. Kjut nga zgjojëm për me hongër pro buk. Edhe treta. Ok, dy pro e treta ko ka veci instructions. Ko halo sene. E kena qëto. Nuk jemi sigur të qka është. A, jemi kësi përvesh. Që rëso interesant. E kena një sen tjetën nga Versace pro. Që rëso bukur.
edhe që është refreshment proper për më të refreshu, pra më të bu si refresh. E kena këto që është për buzë, edhe që kjo është e fundit, krem për lëkurë. Pro krejt që të usene, nuk i kena vlesë, kur gjovë që ne kanë, në kanë arë pra foqë, shumë bukurë. Ka është presëm dhe visa ty po mnallë, lutemi edhe shpresurëm që së ndodhën se në keqë. Shihemi për pak. Pros, dhe e keni popo është edhe televizori. Që mund është me kontrolu këtë televizor është, ose më është pra të skrin me prek me kesh, ose e ki qëto një... Qëto, është si digitron. Pro, qëka është kjo është, e prek qëto, edhe deli. Edhe, është si telefoni vogël, si Nintendo, që mi thonë, e kontrolon këtë televizorën prej qësoj. Mund është me këqyr filma, mund është me këqyr mengu muzikë, qëta është karrik është pro karrik normal, ajde ta nëreqëm ta bojna shtrat. Kena disa opcionet ndryshme, që ke bën ta mën shtrat. Gjojnë shumë të mirë, aso e gjeta që Free Guy, pro që këj filmi qëto, muj pro me këqyr në televizor, edhe jom shumë i këzushum, së është një film shumë i famshum, edhe me do youtubera si Laserbeam, që kanë marrë pjesën to, edhe nuk mund është me këqyr Netflix për shembul, shtu që e gjeta filmin që ka me këqyrun, është i gjotë 113 minuta, ta mon, falim dhejre të vazhdojna. Okej, pra e pot, e ndrej që këto, për koti, pra ta shpërën e flejt, a mo unë, që ka bona dhe pse nuk jo mund, por është zita u shqemë. Që nësa bukur, një foto, robë. Ta shpërë të rikoj që ka kena marrë për u shqemë. Okej, kena disa lojë djathrave, kena pak salat, nutellë, qëto është karkalec, tomate, tranguj, që kjo nuk jo mi sigur që ka salmon, nashta nuk e di. Ujen edhe lëngun e portokollit. Alimdire trupë më nëshme vazhdo në gjoti. Edhe ta është erdhen edhe makarona. Që ta është jena në banjo. Ora është 3:14 e notës. Alo se në kejtë keqë. Po, e kua. Duna me pastru dhëmbët. Shto që. Shumë pak që ta është pra i kryta krejt edhe rubi është flejt si shikë. Rubi është flejt që të unë ishti kamerë mrena edhe po e këshyri pak filmin dhe risa të më zënë gjumi e tani shihemi prapë më nxes. Shihemi nëjse më nxes po kur të më delë gjumi. Tungë. Mirë më nxes gjithë, sa o qova edhe këmë flejt fix 4 orë goti, 4 orë gjysë, shto diqka. Piloti tha që e nga të mëri edhe gjithore. Shto që ta shto të me që karriken, me po pro karriken normali. Edhe veç po pres dhe riso të shohet panja ashta. Ti pastroj dhëm, ti nëre që pak flok. Edhe rrugë në që, edhe prendi në që, kredi në që. Së po shika alo kur gjo jashtë, po prap ju lemroj për pak. Shia. Okej, eksperiencës për gjenë fundi. Ora që ta shto është 9:14 më nxez. Kesh mbanjo dhe pse u desh me prit bol shumë, kesh mbanjo, i pastrova dhëmt, mujna me po, që jena offer, pros, dhja u po, qëta shiklej kamerën a nej, a më vishë kësha të ishtë më tonë që atje kom me bo shumë vlozat, kom më mundu me bo këtë eksperiencë sa më interesatik, shtu që, proj, kom marrë drojnë, kom marrë GoPro-në, kom marrë ketë, definitivisht, pojene i subscribe edhe këqyrëne, nëse menoni që i keni po, këqyrëne e keni 100%, sepse nashtë e YouTube jo jo ka heka nëjse, edhe nëse jo pojene i subscribe, tash, vazhdojnë me këto pamjet mrekullueshme, vazhdojnë. Shumë ofër ujit
Edhe ajo që kërra ishulli. Okej, okay, jena ofër ujit në ekstrem. Qërë ishulli. Edhe ekstremin angar. Far uji i kaqë në toka. Ej, kret, literalisht koka aeroporti, o më nash ditit, që dhe më reso fort. Gjithë në më rritëm pro, edhe kjo ke eksperienca në këtë aeroplan për goti dhe dorë. Falinderit që e keni qyrë video në këto, pra po thonë, bëni një like e subscribe, vlogza nga si shalës nga kryjë shumë interesant, po vinë së shpejti. Faleminderit shumë, kaloni bukur, tumë tonë.